Fotot më të bukura për ta uruar, ja çfarë zgjodhi Angel për ditëlindjen e Daxit. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Angel Shkira i ka uruar në mënyrë originale ditëlindjen DJ Dax nëpërmjet këtyre fotove që ka postuar në rrjetet sociale. Angeli nuk ka zgjidhur të shprehet me fjalë, por me momentet më të bukura të tyre. Çifti i njohur i showbizit e nisën romancën e tyre të dashurisë brenda shtëpisë së Big Brother. Madje edhe kjo fotogaleri është e gjitha me foto të shkëputura nga momentet e tyre më të bukura brenda këtij reality show. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.